İşte mesi dimri, bante şunf Bora binte papuşim, era furinte sieter buvar. Të gjithë kafshët e pyllit ishin strehuar në shtëpitë e tyre, përveç lepurit. I gjori kishte hall të madh. Shtëpinë kishte shumë të vjetër, e nga frika se mos i shembi, kishte dalur jashtë për ta pastruar borën nga qetia. Po mundohej shumë i gjori, edhe era nuk e linte të qetin, e tunte sa andej, sa këndej. Dhe ashtu duke u lëkundur, në një moment u rëzua. Pas ti edhe shtëpia u shenjë. Ju kujtua Ketri që e kishte shtëpinë përballë ti. Tjetër, a ka mundësi të vite ti, se shtëpia ime u shem të bora? I, shiko sa pis që je bërë, po dhe qëfar e reke që të bje. Jo lepull, asë si, ti e din sa i pas të jam unë, si të të pranoj brenda. Po shiko, pas shtëpis kam një kasollë, a ti mu të qëndosh sa të duash. Lepuri nuk kishte zgjidhje tjetër. U strehua në kasollë. Kasolla nuk kishte as dyre, as dritare. Frynte erë nga të gjitha anët, ishte pothuajse si kur të qëndroje jashtë. Më në fund erdi pranvera. Lepuri nuk priti as një, as dy, me një herë filloi me punë për të ndërtuar shtëpinë e ti. E Ketri argëtohej duke luajtur me topë. Lipur, a do vishte luajmë bashk? Jo, se duke të ndërtoj shtëpin, pa e mbaruar nuk shkoj askun. Si të duash? Shiko, po më edhi topi për sëri, do të bëj cop cop. Mirë, mirë, ja, do largohem. Dhe ashtu lepuri vazhdoj të punoj deri sa ndërtoj një shtëpi shumë të bukur. Edhe Ketri pas loje punonte në shtëpi, pastronte dhomën, hekuroste perdet. Qën ka kaproli? I ke dhe ti tani se jam i zënë. Shfar dhe ishin donë kjo tani? Ho kaprol, shfar do? Jam duke punuar. Ketri i kume vrap për të arritur në ditëlindjen e dhelprës, por e harroi hekurin të ndezur mbi perde, e cila pas pak qastesh mori flakë, dhe pastaj edhe krejt shtëpia. Ketri po zbavitej në ditëlindje pa e ditur se çfarë po i ndodh në shtëpinë e tij. Pasi festa mbaroi, u nisën në shtëpi. Kur arriti që të shoh, shtëpia ishte e djegur e tëra. O, bo, bo, shtëpia ime, çfar të bëj unë tani, ku të shkoj? Ju kujtua lepuri. He, Ketër, çfar do? Lipur, shtëpia ime u dogje tëra, a ka mundësi të qëndroj tek ti? Vërtet? Po si të hyq brenda?
A nuk më ke thënë ti se je shumë i pastër e unë jam pish e më vjen erë e keqe? E pra, shko tani e gjej një shtëpi tjetër të pastër. Uç më gjeti. Çfarë të bëj unë tani? Lepuri e shikonte nga dritarja. I erdhi keq dhe vendosi ta therras brenda. Hej, tjetër! Eja brenda! Po shiko, gabimin që e bëri me mua, mos e përsërit më! Asnjëherë mos i ofendo të tjerët! Jo, nuk do të ndodhë më asnjëherë! Faleminderit shumë!